janë, na deklaruan vetë që janë 17.000 familje që janë në çadra dhe që ende nuk kanë shtëpitë veta. Ja numërohen ndoshta me 100 me 200 ata që kanë shtëpitë veta. Ja ja dhe internetin në çadër, në çadra ai mendon për copën e bukës, nuk mendon dot për internetin e fëmijës. Futu në YouTube, nuk ka mundësi. Dhe ai do futet në YouTube, siç thotë Edlira, të dëgjoj tani dhe të ketë mundësi. Jo, mor, jo. Nuk bëhet, duheshin marr masat si tash. Pra, ka tre hapat dhe tregon financimin. Pra ka tre hapa, për para rihapjes, procesi rihapjes, ne kemi bërë vetëm këtë shkollat e rihapura. I rihapëm, pse? Sepse kryeministri mendoj fare thjesht, unë do bëj si vendet e tjera.